Ahtja zemrën sa të mirë që janë. Gjithme Greta Van Fleet, When the Curtain Falls, ka nga albumi tyre I dytë, nërsa ne ecim përpara dhe shkojmë tek personazhet, tanë të cilët I kemi të ftuar për të na folur pikërisht së brendshmi. As si është të jetosh në Mal të Zi e çfarë ka ky Mal I Zi I bukur për t'u parë, tamam. E përfaqësuesit më të mirë se sa shqiptarët tanë që ndodhen nuk ka. Që ndodhen aty. I diplomuar në Prishtinë për gjuhë letërsi dhe shqipe. Në shqipe dhe letërsi, do thoja. Ashtu. Paralelisht më pas edhe me shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare, Universitetin e Shkodrës në drejtimin etnologji dhe letërsi, botuar libra me përmbledhje poetike, gazetar në kohën javore dhe tashmë aktiv dhe për çështjen e diasporës dhe punon edhe në bashkinë e Tuzit. Kështu që po flasim me një person që I di gjëra shumë mirë. Yes, I futet punës. Mark Luziona, I përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje edhe ju përgëzoj për emisionin dhe për energjinë pozitive të cilën e transmetoni. Faleminderit. Po në pikë të mëngjesit Mark, më mirë se kjo nuk do bën punë asgjë. As kafe as të duhet. Yeah. Kështu janë shqiptarët, janë shumë pozitiv. Dhe energjik. Kafe, raki e buzëqeshje. Mark, të gjejmë në Tuzë sot, po? Po, jam aktualisht në zyrën e punës. Ne këtu na mbyti shiu, andesi është koha na thuaj ti. Njëjt, kemi një shi të rëmbyeshëm, ka disa ditë që ecë, kemi këtë mot, mirë po nuk e ndalon energjinë tonë pozitive. Plagat, kemi që bëjmë plagat, do ikën edhe plagat. Mark, të pysim shpeti-shpeti në lidhe edhe me situatën aktuale në Malë të Zi, qëfar po bëhet, sepse këtej ne fushata Shqipëria buzëqesh, po esët, po vaksinohemi, po e mbledhin veten. Por ju më thuaj, si e keni situatën në lidhe me masat që janë marrë, me situatën edhe si po shkon. Edhe qëmët edhe me buzëqeshjet. Edhe me buzëqeshjet, si keni marrëdhënjet. Qa po bëhet andej në lidhe me pandemin? Po, sa I takon pandemis, jemi stabilizuar goxha, mm-hmm. ka qen një situatë jashtë zakonshme si andej edhe këndej. Mm-hmm. Ne ishim bashkia e vetme në Malë të Zi, deri në fund, pra Tuzi, komuna e Tuzit, mm-hmm. ishte izoluar totalisht. E mirë po, sot në I gjithë Malë I Zi është në gjendje shumë më të mirë, mirë po, kemi vetëm një problem, sepse qytetarët nuk duan të vaksinohen me këtë vakcinën AstraZeneca, edhe pse gjithë familjarët e mi, madje vllau që është me I ri se unë në moshë, mm-hmm. gjithë janë vaksinuar, dhe po presin të vinë do një zgjedhje tjetër me mermelladë. Nuk kemi që bëjmë, në fund të ditës është zgjedhje personale, nuk kemi që bëjmë asaj. Ashtu është, po sa I takon pandemis, mendoj se po stabilizohet gjendja, dhe mendoj se na pret një vit tjetër, ndryshe, me pozitiv. Le të shpresojmë, se nuk imagjinohet Malë I Zi pa turizëm, pa plazh. Ka qenë edhe gjaj hapur, gjithë periudat, është e vërtet, edhe ka gjendja ekonomike do të ishte një katastrofë të cilën nuk do të dëshironte askush. Sigurisht. Mark, të gjejmë mes letrave, si gazetar, si autor, si shkrimtar, të frymëzon Mali I Zi, të frymëzon toka jote për të shkruar, apo çfarë janë këto elementet që të bëjnë që të shkruash? Po, unë do filloja si fëmijë, ka më shumë ditë që kam ka pasionuar ka qenë vendindja I me vendim dhe mm-hmm. trazirat cilat kemi kaluar në vitet 90 deri në vitet 97-8 kur u stabilizua dhe Shqipëria. Mm-hmm. Dhe ajo më ka shtymë shumë ti që të shkruaj. Mm-hmm. Mirë po pas rritjes temi dhe normalisht është vendi, është një fshat I vogël ku unë jetoj I cili ka një kodër të vogël pas ka një natyrë të mrekullueshme sepse ka liçenin e Shkodrës përballë, mm-hmm. një pyll, një fushë të bukur dhe është çdo gjë ku një shkrimtar mund të gjej pasionin e tij. Mm-hmm. Pra është një pjesë e bukur nga ajo Shqipëri e cila është e mrekullueshme në çdo këndë të saj. Mhm. E vërtet. Pra, le të themi vendit ku e rritur ja dedikon më shumë letërsinë tënde apo Qo ku nga smohesh në njërë, ndë një dashuriçka, ndë një qupa, ndë një gjë. Shi, ti themi sa gjëra. Është normale që te gjithë krimtaria ime gjendet edhe jeta ime mm-hmm. personale, mirë po, dashuria është e pa evitueshme. Mendoj se dashuria është elementi bazi I njerëzimit dhe ne shqiptarët kemi shumë dashuri.
Pra ne nuk thyhemi lehtë. Absolutisht. E vërtet. Kanë ndryshuar gjërat sepse në histori kemi dëgjuar që shqiptarët në Malë të Zi jo politikat e ndryshme, jo dy gjuhë zyrtare, jo kanë ndryshuar gjërat ditët e sotme për shqiptarët që jetojnë aty. Po mendoj se kanë ndryshuar mjaft sepse është një balancues që i thonë Shqipëri. Dhe kur Shqipëria ec përpara dhe ne jemi në krahun e saj, në dorën e saj. Jemi pjesë e pandashme, si thua, jemi pjesë e kombit. Pra tash është Shqipëria, Kosova, është Maqedonia. Kemi njerëzit tonë të cilët na përkrahin në çdo aspekt. Kemi një diasporë të mrekullueshme e cila asnjëherë nuk na ka harruar, jo vetëm ne, por diasporat tona, diaspora jonë ka investuar kudo ka qenë nevoja. Dhe mendoj se çështja shqiptare në Malzi asnjëherë nuk ka qenë më e mirë, por nuk është mjaftueshëm. Nuk është mjaftueshëm për aspiratat të cilat i kemi. Pa e politizuar çështjen. Pra secili shtetas, secili shtetas që jeton në Shqipëri, në Malë të Zi, pavarësisht kombësisë të cilën e ka, ai duhet të ndihet i lirë. Duhet të ketë ligjet të cilat e mbrojnë dhe ato të zbatohen. Dhe mendoj se në Malë të Zi ka qenë një nismë e mirë, mirë po kohëve të fundit politikisht tani themi jemi opozitë në qeveri. Edhe ish qeveria është në opozitë, pra ajo që e thirrej Malazez. Dhe tani kemi një qeveri të re e cila them të drejtën, ende nuk e kemi kuptuar se çfarë është duke bërë. Pra, shpresoj që dikur të kujtohet edhe për pakicat, sepse shqiptarët janë e vetmja pakicë e gjuksore. Po pra, ka shumë rëndësi. Gjitha pakicat në Malë të Zi flasin njëjtë, pra kuptohen edhe boshnjakët, edhe malazezët, edhe serbët, edhe muslimanët flasin gjuhën e tyre. Gjuhën e slave. A ka një shkollë shqipe, normalisht fëmijët mësojnë shqip? Do me thënë minoranta, minoriteti shqiptar. Po, shqiptarët aktualisht në Malë të Zi jetojnë në disa komuna, bashki, si që quani ju, dhe në Ulqin, dhe në Tuz është numri më i madh i shqiptarëve, pastaj kemi në Tivar, në Plav, në Guci, në Rozhaj, dhe kemi rreth 9 apo 12 shkolla fillore, po flas në tërsi, kemi gjimnaze, po në Republikë, dhe kemi edhe një drejtim të fakultetit, të themi kështu në gjuhën shqipe për mësuesi. Mirë, po fatmirësisht ne jemi shumë afër me Shkodrën, edhe në mentalitet. Edhe t'ju them drejtën, do donim shumë të merrnim nga jo Shkodra jon, sepse kemi çfarë të marrim edhe nga Shkodra dhe nga Korça dhe nga gjithë absolutisht. Por jemi këtu, jemi afër dhe po i kemi të gjitha mundësitë, jo të them të barabartë. Pra jo të barabarta, mirë, po bëjmë që është mundur edhe me forca tonë që ta ndryshojmë këtë këndvështrim të cilin nuk është mjaft i mirë, nuk është i kënaqshëm këndvështrimi ndaj nesh. Po do të ishte e nevojshme që të hapeshin degë të caktuara, domethënë për universitetet, sepse ne kemi parë kemi pas për shembull në Akademinë e Arteve Nxënës nga Tuzi që mësonin. Nga Malizi, dhe ai vinte, domethënë këtu për të bërë këtë lëndën. Është e nevojshme që të hapin sektore të ndryshme, besoj. Kemi pasur bisedime të tilla për të ndryshuar këtë drejtimin që e kemi të hapur këtë degën, pra ata të hapim një drejtim tjetër. Është edhe një fakt që duhet ta potencoj, sepse është numri i vogël i shqiptarëve, sepse nuk jemi shumë, jemi 40.000, mirë po, përsëri është numri i vogël për sa i takon tregut. Mirë po, mendoj se duhet punohet në këtë drejtim, sepse ka shpenzime shumë të mëdha. Ne të gjithë, po thuaj se të gjithë deri kohëve të funit, numri më i madh i shqiptarëve studiojnë në Shqipëri, në Kosovë,
Pra përpiqemi të studiojmë në gjuhën shqipe sepse me rëndësi. E thashë se për gjuhë jemi specialista, ne gjuhë izotrojmë gjithë. Është një gjë që është shumë e rëndësishme dhe aspekti i përshtatjes me kohët moderne, ku padyshim diaspora me njëri tjetrin kuptohen shumë mirë dhe lidhen dhe është një vlerë shumë e madhe komunitetit ton, e identitetit ton. Por në këto brezat e rinj që po vijnë, njerëzit kanë mendjen te Instagrami, te Facebooku dhe sikur po largohen me një nga njëri tjetrit në këtë jetën dinamike dhe në këtë globalizimin që po i bëhet botë. Ndaj në këtë kontekst do doja të përgëzoja për kallnorin.org që më shof një website goxha professional i cili është i dedikuar artit, kulturës, letërsisë dhe albanologjisë dhe historisë me shkrime nga autor shqiptar gjithçka në shqip për t'i dhënë mundësinë edhe le të themi edhe brezdëri i cili nuk i shqit syt nga laptopi, nga telefoni që ta shohit paktën aty. Që t'i ketë gjërat. Un për këtë po mendoja teksa po vija rrugës sepse e dija se do të hasim në këtë pyetje edhe si shkrimtar. Nuk është aq shqetësues fakti se të rinjtë tonë nuk lexojnë. Un mendoj se për herë ka ekzistuar një numër i caktuar i lexuesve në botë. Marrim edhe mesjetën, edhe pas mesjetën. Ka ekzistuar një numër i lexuesve, dhe unë do t'i quaja elitar. Lexuesit janë ata të cilët janë elitë. Unë do të dëshiroja që të lexonin të gjithë. Unë do të dëshiroja që të gjithë të avancojnë drejt leximit dhe të webfaqet e ndryshme siç është Kallnori apo të tjera, sepse ka mjaft sosh të mira, ka mjaft të rinj të cilët përpiqen edhe pa interes për të kontribuar në kulturën e tyre. Mirë po, rinia jo nuk duhet sulmohet në aspektin me këto mediat. Unë them drejtën pjesë e mediave jam edhe unë. Nga një herë bashkëshortja ime më thotë kur them nga puna, thotë a do ta marrësh djalin pak të ta lësh Instagramin? Pra të gjithë rrembehemi nga kjo. Absolutisht, është pjesë e jetës, tashmë nuk kemi ç'i bëj. Të flasim me ty Mark edhe në lidhje me Alinezin në përgjithësi si destinacion turistik, por ndoshta më shumë më interes do kishin për destinacionet shqiptare që t'i japim një dorë të mirë njëri tjetrit në këtë rast, sepse në këto ditë të zeza për turizmin, më shumë se kur kemi nevojë për të ndihmuar njëri tjetrin edhe në këtë aspekt. Dhe ndihmojmë njëri tjetrin me qef ore, se vjen njeriu të bëj qef, vjen të shikoj historinë, vjen ta shijoj peizazhin e bukur, kështu që na sugjero ti Mark ku duhet të vim ne për ta shijuar Malin e Zi. Shikoni, ne vim andeja që të bëjmë pushimin Shumica. dhe ne kemi mjaft vende të bukura. Ju thash edhe në fillim, Shqipëria ka vende të bukura dhe kudo jetojnë shqiptarët në Malzi, janë viset më të bukura. Do të filloj nga Ulqini, ka një plazh të mrekullueshëm, megjithëse ka një menaxhim katastrofal politik atje, i cili edhe në nivel shtetëror, edhe në nivel lokal ka ngecur mjaft mbrapa, mirë po mendoj se ja vlen të vizitohet Ulqini edhe për kalanin e saj të bukur, edhe për plazhin e bukur i cili vazhdon andej nga Velipoja. Pastaj kemi bjeshkët në Plavë dhe në Guci, janë bjeshkë mrekullueshme të cilat patjetër se pas një ecje një orë të gjysmë do të hasësh në ndonjë lokal në Shqipëri përsëri dhe mund të pish kafe edhe me lek edhe me euro. Si dush. Pastaj edhe këtu në Tuzë po bëhen përpjekje prej vit 2019 sepse jemi komunë e re, po bëhen përpjekje për të shtyrë ose për të ringjallur turizmin sepse kemi disa bjeshkë male edhe pjesën e liçenit jashtëzakonisht të bukur. Jam punuar disa muze këtu, kemi muzeun e Dexhon Lulit që është lart në mal, pra mund bëjmë hiking edhe të vizitojmë edhe muzeun. Kemi zonën e Trieshit që rruga që po vjen nga Vermoshi kalon pranë bregut lumit Cem që është një lum i jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm për t'u parë dhe për t'u larë për ata të cilët i qëndrojnë shumë të ftoftit, janë si puna ime. Pra ka një natyrë të mrekullueshme të jashtëzakonshme. Këtu në Tuzë ka edhe hotelin Plavë Guci, ka edhe guest house, ka edhe hotele të ndryshme, ndërsa për Ulqinin besoj se e dini se ka 100% turistik. Dhe
por... Mendoj se ata janë më të përgatitur se ne. Por më shumë personalisht, kjo është mendim plotësisht im personal, më shumë na shijojnë këto bujtinat e vogla, këto shtëpitë e banorëve që i kanë hapur për të mikpritur njerëzit me ato pak gjëra. Me ato pak facilitete që ti shkon dhe ti jeton, e jeton tamam siç është jetuar njëherë një kohë, sidomos në mal njëherë. Pikërisht. Ça kërkon mal? Kjo është, kërkon kondicioner në mal, ajo vete. E vërtet. Pra kjo është ajo që thash më parë. Pra ne sa do që përpiqemi ose mendojmë se po na rrëmben, po na han teknologjia, njeriu përsëri kthehet në kurën e vet. E vërtet. Dhe preferon një gotë qumësh. Po si dira mundësisht, por tjetë në regull, pak djatë, ndo një pite. Me 100% dhe, dyrë se... është e rëndësishme, se ngellëm duke pi qumë është pa në dyrë. Po pra! Po, mendoj se kemi potencial për këto, dhe i avlen të vizitoni këtë dhe. Absolutisht, po. Shko një riu dirin për moshe dhe hop, hapet, lartë dhe poshtë. Mark, të përshëndesim dhe të urojmë shumë suksese. Shumë faleminderit për të përshkrim dhe për të biset me këtë energji kaq pozitive. Dhe suksese, urime. Shihemi në malë të zi. Lashin atë do e bëjmë. Shihemi. Miro pashë. Gjithë mirë, faleminderit që ishe me ne. Kështu, do të ecim sigurisht me pak fare muzike, do të rikthehemi sot si destinacion kemi malin e zi dhe i pyesim njerëzit a blejnë mo mallrat për dorme. Po pra. 069 4